Gjatë ditës së djeshme Pologu shënoi dy viktima, gjajësisht këmbësor, të cilët humbën jetën si pasojë goditjes nga automjetet. Sipas disa informacioneve që posedon redaksia e televizionit Koha, aksidenti në Gursivar jo zyrtarisht supozohet të jetë vetvrasje, ku viktima është hedhur para maunës në udhkryqin autostradës Gostivar-Mavrov. Zëdhënësi i policisë Fatmir Rexhepi deklaroi se për dallim nga viti i kaluar, këtë vit ka pasur vetëm 10 aksidente të kësaj natyre, ku kanë pësuar këmbësorët. Rast pothuajse i njëjtë ka ndodhur edhe në magistralen Tetov-Jazhinsk, ku një person i cili dyshohet të ketë qenë me tëmeta psikofizike është goditur nga një makinë e cila është larguar nga vendi i ngjarjes, për të cilën policia zhvillon hetime për të zbuluar autorin e këtij aksidenti. Gjatë ditës së djeshme në sektorin për punë të brendshme Tetov janë denonsuar dy aksidente ku si pasoj ka patur edhe viktima në këto aksidente. Aksidenti i parë ka ndodhur në magistralen Kërçov-Gostivar, ku një person ka humbur jetën, ku është aksidentuar pra si këmbësor nga një maune, kurse në orën 17:30 në rrugën regionale Tetov-Jazhinsk, më saktësisht afër fshatit Slatin, gjithashtu ka humbur jetën edhe një këmbësor nga një veturë panjohur, e cila pas aksidentit ka lëshuar vendin e ngjarjes. Ekspertizën në vendin e ngjarjes e ka kryer prokurori publik dhe ekipet të sektorit për punë të brendshme Tetov dhe punohet në zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të rastit, ku në rastin pra në aksidentin e Tetovës kërkohet vetura e cila ka qenë pjesë e aksidentit dhe ka lëshuar vendin e ngjarjes. Gjatë vitit 2020 kemi shënuar një rënje të numrit të aksidenteve në përgjithësi dhe të numrit të viktimave. Sektori për punë të brendshme Tetov ka regjistruar 10 viktima pra në të gjithë rajonin që mbulon. Krahasuar me vitin 2019, sektori për punë të brendshme Tetov kishte regjistruar 14 viktima në aksidente, kështu që na gëzon fakti që numri ka rënë dukshëm edhe i aksidenteve edhe i viktimave, por më mirë është të menjanojmë të gjithë. Pra fjala popullore apo proverba që thotë më mirë të ndalojmë se sa të shërojmë, vlen, kështu që apelojmë drejt qytetarët e rajonit të Tetovës dhe Gostivarit, që të respektojnë rregullat e trafikut. Pra kur lëvizin në për rrugë regionale apo në për magistrale si këmbësor, të njëjti të lëvizin në kundërshtim me drejtimin e lëvizjes së automjeteve, që të kenë pra dukshmërinë ndaj veturave të cilat lëvizin në drejtim të tyre, që ti menjanojnë rrezikut apo që mund të ju kanoset. Në ndërkohë, ekspertët e komunikacionit nënvizojnë se kryesisht në rrugët e rajonit Pologut mungon sinjalistika rrugore dhe ndriçimi publik. Këto sipas tyre mund të jenë shkaqet e shumë aksidenteve që ndodhin. Sipas disa analizave, Blerim Naimi deklaron se magistralia Tetov-Jazhinsk gjatë orëve të mbrëmjes dhe veçanërisht në periudhën vjeshtëdimër shndrohet në një rrugë shumë të rrezikshme për këmbësorët për shkak të mungesës së infrastrukturës rrugore në këtë rrugë. Rruga Jazhinsk-Tetov është një ndër rrugët më të ngarkuara, domethënë krahasim me periferinë tjetër të Tetovës. Dhe nga viti 2010 që kemi bënë disa analiza dhe me nxënësit, dhe me thonë, dikundi 70 deri në 80 aksidente mesatare, dhe me thonë, vjetore që është, dhe kjo është si pasoje nga rkesës të se rrugës dhe definitivisht, dhe me thonë, që duhet të gjindet edhe një zgjidhje përfundimtare pra një opcion i ri, dhe me thonë, i rrugës për të ikur nga rkesës. Pastaj dihet domethënë edhe mungese disa shenjave të komunikacionit, mos kultura e vozitësve ose te kalimet shpejtësisë, dukshmëria e dobët domethënë që është në këtë rrugë, për këtë arsye domethënë është edhe shpallës si rrugë me fatkeqësi më të larta. Standardet nuk janë të mjaftueshme, gjithashtu edhe gjendja e rrugëve domethënë nuk është në nivelin e duhur, sa i përket komplet rajonit të Tetovës dhe periferisë. Kërkon një infrastrukturë më të mirë, dhe më thonë sa i përket kahjeve të automjeteve, pastaj njerëzve që levizin në kamp e tjere, pasi që e bënd të pamundshme që ata të levizin në shtigjit e tire, kështu që duke kaluar rrugët nga një anën tjetër, vinë deri të aksidenti rrugor. Në Maqedoninë e Veriut në nivel vjetor rreth 160 persona humbin jetën në aksidente trafiku, ndërsa më shumë se 6000 marrin lëndime të rënda dhe të lehta trupore.
Policia dhe ekspertët apelojnë që vozitësit të jenë të kujdesshëm veçanërisht në vendet të frekuentuara nga këmbësorët, të respektojnë shenjat e komunikacionit, të përshtatin shpejtësinë me kushtet e rrugëve dhe të ngasin automjetet e tyre në gjendje të mirë teknike.